Lulzim Basha doli në një konferencë për mediat ndërsa tha se nuk do të ketë marrëveshje politike për daljen nga kriza, pa ndëshkimin e atyre që sipas tij kanë prekur zgjedhjet. Asnjë zgjidhje politike në Shqipëri nuk do të bëhet pa patur në themel të saj ndëshkimin e gjithë atyre që kanë vjedhur votat e shqiptarëve. Asnjë marrëveshje politike për daljen nga kriza nuk do të mund të arrihet nëse pika numër 1 e saj nuk do të jetë ndëshkimi i vjedhësve të votave. Kjo kuptim kriminale do të mbajë përgjegjësi për gjitha vjedhjet, grabitjet dhe krimet që u ka bërë shqiptarëve. Të gjithë anëtarët e saj do të jenë shpejt para drejtësisë së pavarur. Përgjimet e publikuara në Bild, tha Basha, kanë nxjerrë në pas skemën dhe strategjinë se si banditët me mbështetje shtetërore kanë blerë votat, ndërsa u shpreh se Alianca Rilindje Krim ka përdorur gjithë institucionet shtetërore, si dhe gjithë strukturën politike. Kryetari opozitës tha se Rama po bën gjithçka për të fshehur krimin, por ai garantoi se asnjë nuk do t'i shpëtojë ndëshkimit. Një mesazh me emra konkret kishte për ata që sipas tij po i shërbejnë verbërisht Edi Ramës në atë që e quan luftë kundër qytetarëve. Sander Leshaj është sot vegla më e ftohtë dhe më e pashpirt e Edi Ramës. Në misionin e tij për të dhunuar opozitën, për të luftuar popullin, për të nxitur vllavrasje, Sander Leshaj shkëlqen dhe duket i lumtur në shërbimin e tij. Nga Ardi Veliu, polici kriminal, manipulator i jetimit Agron Gjafajt, deri tek Roland Hysat me shok, që marrin pjesë zellshëm në shkeljen e ligjit dhe dhunimin e qytetarëve dhe të kundërshtarëve politik, edhe ju do të jeni në burg shumë shpejt. Në polici dhe prokurori, tha Basha, do të mbeten vetëm pjesa e shëndosh që i kanë shërbyer interesit publik. Shqipëria, u shpreh ai, nuk do të jetë më pronë të fortëve dhe kriminalëve, e për këtë Basha ftoi qytetarët të bashkohen protestës së të premtes në orën 20 përpara kryeministrisë.